Bismillahirrahmanirrahim. Falenderimet dhe lavdrimet I takojnë Allahut krijuesit të gjithësisë. Vetëm atë adhurojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë, mëshirë, rahmet kërkojmë. Salavatet, selamet, për shëndetjet tona më të përzemërta ja dërgojmë Muhamedit alayhi salatu wassalam, familjes tij të pastër, shokëve të tij të ndershëm dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Elusë Allahun Azza wa Jall me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të lartë, na bëj edhe neve prej pasuesve dhe ndjekësve të sinqertë të rrugës Muhamedit alayhi salatu wassalam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Elusë Allahun Azza wa Jall të na mundsoj me pa të vërtetën ashtu siç është e vërtetë dhe të na bëj prej pasuesve të saj. Njashtu elusë Allahun Azza wa Jall na mundsoj me pa të kotën ashtu siç është e kotë, dhe të na mundsoj që të largohemi sa më shumë prej saj. Vëllezër të nderuar, kjo botë është botë e punës, e veprave, e jo e rahatisë dhe e kënaqësive. Është botë e sprovave, e jo e shpërblimeve. Në këtë botë mbjellim, në botën e ardhshme, do t'i korrim çato që I kemi mbjellë. Kjo botë është e mbushur me probleme, me obligime, me gajle, hidhrime. Në këtë botë ka fukarallëk, ka smundje, ka dhimbje dhe në fund vdekje. Kjo botë është e mbushur me sprova, dashur apo nuk dashur. Po e kalove këtë botë ashtu siç na ka mësuar Allahu Azza wa Jall dhe I dërguar I Tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Të gjitha sprovat do t'i kalojmë me sukses dhe në botën e ardhshme do t'a gjejmë rahatin. Në botën e ardhshme do t'i gjejmë kënaqësitë dhe shpërblimet e mëdha të Allahut subhanahu wa ta'ala. Shumica e njerëzve këtë jetë e kalojnë duke vrapu pas pasurisë, pas pozitës, emrit, pas kënaqësive dhe ngopjes së epsheve. Edhe nëse arrin diçka nga këto, nuk u mjafton për ata dhe vdesin të pakënaqur. E anashkalojnë ato që është ma e rëndësishme, ma e dobishme dhe ma e vlefshme për ta. E anashkalojnë veprën, punët e mira, punët që do të shpërblehen për to në botën tjetër. Çdo gjë do ta lejmë në këtë botë. Çdo gjë për cilën kemi vrapu, kemi sakrifiku për ta, do ta lejmë në këtë botë dhe nuk do të na shoqëroj neve në botën e ardhshme vetëm se veprat, qofshin ato të mira apo të këqija. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi thot: të vdekurin e përcjellin deri në varr tre gjëra. E përcjellin familja e tij, e përcjellin pasunia e tij dhe veprat e tij. Dy kthehen dhe mbetet një me ta. Kthehet familja dhe pasuria e tij dhe mbetet me ta vetëm veprat e tij që I ka bërë. Vepra është shoqëruesi njeriut në varr. Kënaqet nëse veprat I ka të mira dhe dëshpërohet, dënohet, ndëshkohet
nëse veprat I ka pas të këqija, nëse veprat e tij nuk e kanë kënaq Allahun Azza wa Jall. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam për këtë ka thënë: njeriu në varr I vjen vepra e tij e mirë në formë të njeriu. Njeriu masi të varroset I vjen një njeri me fytyrë të bukur, me tesha të mira dhe me erë të këndshme. E I thot, myshde, po të përgëzoj, po të bini lajm të mirë. I vdekur I thot, kush je ti? Fytyra jote është fytyrë e bukur dhe me siguri vjen me hajër, vjen me mirësi. A I thot, unë jam vepra jote e mirë. Pra ai person në formë të njeriut është vepra e tij e mirë. I bukur, me tesha të bukura dhe me erë të mirë. Janë veprat e tij. E lutim Allahun Azza wa Jall na mundsoj që të na vinë veprat e mira në këtë formë. Ndërsa vepra e keqe I vjen njeriut në formë të njeriut shëmtuar, me tesha të këqija dhe me erë shumë të keqe. E I thot të përgëzoj, ta bini lajm që nuk ka me të gëzuar, ka me të hidhnuar. Thot, unë jam vepra jote e keqe. Ishe ngadalshëm në respektin e Allahut, e shumë I shpejt në mëkatet ndaj tij, Allahu na ruaj. Dëshira e vetme e njeriut kur të I vi vdekja është që Allahu t'i jep edhe pak jetë. Ta kthej pak mrapa që ta shfrytëzoj atë për me bë diçka nga veprat e mira. Thot Allahu Azza wa Jall dhe na tregon pra momentin kur melaçet vinë me amar shpirtin njeriut. Thot Allahu Azza wa Jall: hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla. E kur ndonjërit prej tyre I vjen vdekja, ai thot: o Zoti im, o Zoti im, më kthe që të bëj vepra të mira e t'i bëj ato obligime që si kam bërë më herët. O Allah, më kthe, ma jep edhe një mundësi që t'i bëj ato vepra që si kam bërë. Më ke urdhënu, po unë si kam bërë. Ma mundëso që të kthejhem mrapa, ta fali namazin, ta japi zeqatin, ta xheroj, ta bëj haxhin, ta shfrytëzoj çdo çast prej çasteve të jetës që të bëj vepra të mira e të dal para teje faqebar. O Zoti im, më kthe që të bëj vepra të mira e t'i bëj ato obligime që si kam bërë. Allahu Azza wa Jall I përgjigjet duke thënë: kella, asesi jo. Nuk ka më kthim mrapa. Mbaroi për ty. I kishe të gjitha mundësit kur ishe gjallë, po nuk desha. Edhe ata që hynë në xhehenem, duke u dënu në zjarrin e xhehenemit, dëshira e vetme e xhehenemlive do t'jetë që të kthehen në këtë botë, e të veprojnë, e të bëjnë mirë, po jo, atëherë shumë vonë. Thot Allahu Azza wa Jall: wa hum yastarikhuna fiha Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma
liman tadhakkar wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Dhe atje ata do të bërtasin duke e lut Allahun, duke thënë, o Zoti ynë, na nxirr nga këtu, na kthe edhe një herë në dynja që të bëjmë vepra të mira, e jo si ato që i banim, e jo si kur ato harame që i banim. Allahu Azza wa Jalla ka ndaluar vjedhjen, ne i kemi bë. Allahu Azza wa Jalla e ka ndaluar pirjen e alkoolit, ne e kemi bë. Allahu Azza wa Jalla ka ndaluar zinan, ne e kemi bë. E ka ndaluar kamatën, ne e kemi bë. O Allah, na mundso që të kthehemi në dynja e mos t'i bëjmë ato mëkate që i kemi bë. Allahu Azza wa Jalla do t'ju përgjigjet. A nuk u dhanë jetë mjaft të gjatë, sa që kush do që donte të merrte këshillën mund ta merrte? Edhe këshilluesi u erdh, Allahu Azza wa Jalla ka dërguar pejgamber. Allahu Azza wa Jalla ka shpall libër dhe prej atëherë çdo herë thirrësit u kanë kujtuar njerëzve rrugën e drejtë Allahut. Obligimet që i kemi ndaj Allahut, ndalesat që Allahu Azza wa Jall na i ka bën. Pra të gjitha këto i keni pas edhe nuk keni marrë mësim. Allahu Azza wa Jall u thot, shijoni dënimin e punëve të këqija dhe për zullumçarët nuk ka ndihmues. Ndërsa banorët e xhenetit do të kënaqen dhe do të krenohen me kohën dhe vendet që i shfrytzuan në dynja, sepse çdo gjë do të dëshmoj për ta. Ai vend ku këron sejdë në tokë do të dëshmoj para Allahut Azza wa Jall se filani ka bën sejdë në këtë vend. Kurani do të dëshmoj për ty se e ke lexuar. Agjerimi do të dëshmoj dhe do të ndërmjetësoj tek Allahu Azza wa Jall për ty. Pra, besimtari do të krenohet, sepse çdo gjë do të dëshmoj për ta, po kulmi i kënaqësisë është kur e shohin Allahun Azza wa Jall, krijuesin e tyre. Kulmi i kënaqësisë besimtarit është kur ta sheh Allahun Azza wa Jall. Kur do të mund të flasin me krijuesin e tyre. Kur do ta kuptojnë se Allahu është i kënaqur me punët dhe veprat e tyre. Me veprat e tyre që kanë bën sabër kur i kanë bën. Ky agjerim që e bëjmë sot, shumë ma vetë kishte me qenë mos me agjeru, po ne e ndalim vetin, e frenojmë vetën, edhe ja obligojmë, edhe e bëjmë sepse Allahu Azza wa Jall na ka urdhëruar. Edhe për këtë Allahu Azza wa Jall do të shpërblej. Allahu subhanahu wa ta'ala për xhenetlit thot: Innal muttaqina fi dhilalin wa 'uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Inna kadhalika najzi al-muhsinin. Të devotshmit do të jenë në hije. Të devotshmit, takvat, ata të cilët vun barrierë dhe pengesë mes tyne edhe harameve dhe u afrun halalave, kanë punu halal dhe kanë jetu me halal. Të devotshmit pra, do të jenë në hije dhe pranë burimeve të xhenetit. Aty kanë pemë çfarë të dëshirojnë. Allahu Azza wa Jall ju thot atyne i kënaqur, hani e pini shishëm dhe me ëndje për atë që keni vepruar, për punët e mira që i keni bërë, për sabrin që e keni bërë ndaj punëve të këqija. Ne, thot Allahu, kështu i shpërblejmë mirëbërësit vepërmirët. Xhamati i nderuar, nuk keni rrugë tjetër vetëm se për ta shfrytzuar këtë jetë me vepra të mira. Sot ka punë
e nuk ka llogari. Nesër do të ketë llogari, e nuk do të ketë mundësi për të vepruar. Jeta njeriut është e shkurt, nuk e di fundin e tij, nuk e di në çfarë kohë do t'i vjen, e nëse vjen, nuk vonohet për tjetër herë. Këto ditë, të cilat po jetojmë, janë shumë të vlefshme për ty. Që po ta dinim vlerën e saj, po ta dije vlerën e saj, do ta ruaja vetëm për gjëra të mira, vetëm për gjëra që të sjellin dobi në këtë botë dhe në botën tjetër. E nëse bëhesh i pakujdesshëm, koha, jeta, kjo mundësi do të kalojë shpejt, do të largohet. E runa Zot, kur do të dalish para Allahut me shumë pak punë të mira, e shumë ma shumë punë dhe vepra të këqija, aty do të pendohesh, aty do të kërkosh të kthehesh mbrapa, po më mbrapa nuk ka. Allahu na rujt, Allahu na përmisoft, Allahu na bëft të zgjuar që ta shfrytëzojmë të mirat e tij. Allahu na dhash sinqeritet në fjalë dhe në vepra. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sot jemi në javën e parë të muajit. Dhe si zakonisht e kemi zakon pra që të mbledhim tolla për modifikimin edhe bënim edhe për punët që kemi me i bë. Pra, mos nguroni hapën e dorë, se gjitha këto që jipen në dynja, do t'i marrin në ahiret të shumë fishuara. Pejgamberi a.s. me një hadith në thot, kur njeriu del para Allahut Azza wa Jall, nuk do të ketë mes tij edhe Allahut përkthyes, as avokat, as ndihmues, po do të flasësh drejt për me Allahun Azza wa Jall. Kthehet njeriu ka ona djathtë, i sheh veprat e tij. Kthehet nga ona e majt, i sheh veprat e tij. Kthehet përpara, e sheh zjarrin e xhehenemit. Pejgamberi a.s. thot, ruajuni, runu prej zjarrit të xhehenemit edhe me një gjysmë hurme. Pra njeriu, edhe nëse nuk ka mundësi me dhënë shumë, le ta jep me mundësitë që i ka. Sepse Allahu Azza wa Jall, ato që i jep ti, edhe pse është pak, po jep me zemër edhe me dashni, Allahu Azza wa Jall ka me të bënë surprizë ditën e Kiametit, ki me pa se ajo pak që i ke dhënë, ka mu bë e madhe sa kota. Pra, shone dorën, kjo që bëhet është për interesin ton në dynja, po edhe për interesin ton në ahiret.